A ka ilaç për dashurinë? Pyetje. Martohu. Po, ka ilaç. Martesa. Re në dashni me dikë, kërkoj dorën për nuse të jatit. Në rregull, ose goca, mund të bi dhe goca në dashni me dikë, burrë. Gjen dikë dhe i çon haber, rregullo muhabetet, edhe s'ka turp. Siç kërkojnë çunat dorët, durët, si thush shumës, duart e gocave, mund të kërkojnë gocat duart e çunave. Çfarë problemi ka? Asnjë lloj problemi s'ka. Në rregull është situata. E rëndësishme të jemi në rregull me sheriatin, me, me fenë e Zotit. Kështu që ky është ilaçi më i mirë për dashninë, martesa, hallalli. Ah sa shijon hallalli kur është dhe dashnia në mes për Zotin. Bëhet hallalli mjalt, jo i muj mjaltit, po bëhet jetë mjalti.